Ja ku jemi së bashku miq të dashur përsëri në emisionin gjithmonë In Out Albania, atje ku janë shqiptarët jemi dhe ne, dhe ne jemi gjithmonë ku janë shqiptarë, sikurse jemi sot në këtë kishë. Kisha e Ristozit. Kishë 400 vjeçare që është një nga kishat më të vjetra në Ballkan. Që ndodhet në mbori të qytetit Korçës, që një ditë të vetme në vit, siç janë këto ditë të gushtit, emigrantët që janë në përbotë që kanë ndërtuar jetën e tyre, vinë dhe festojnë me bashkëfshatarët e tyre në këtë fshat që quhet Mborje, siç tham, të qytetit të Korçës. Miq, ne na troqi kjo dhe padyshim që këtu kemi emigrantët të ardhur dhe nga Amerika dhe Kanada. Kështu që ne u munduam për të mësuar diçka, por ne do të vazhdojmë së basi gjithmonë së bashku për të parë të gjithë këta aktivitet që nuk e dim se çfarë do të ketë në brëndësi që do të ndjekim së bashku. Vazhdoj. Kam dëshirë t'ju përshëndes me një poezi time, me të cilën kam marrë çmimin e parë para disa muajsh. Ja kam kushtuar babi tim të ndjer, i cili u largua herët nga kjo botë. Urime për të gjithë ata që i kanë baballarët gjallë, duajini. Një duar troketje për të gjithë baballarët. E di se veç atje lart, rubinetin e fatit të hapur deri në fund do ta mbush. Me merezet e diellit të çdo agimi do vish të më trokacësh mbi xhami. E di që pikat e para të shiut mbi trëndafilin që mbollet ti do të bjen. Dhe në harofsha për të vaditur, rënjët e thella, etjes do të ngjen. Kur dielli i lodhur fshihet pas rreve e unë ngjetur të zhytem me skrave, e di që merr të ngri do t'ja gresësh. Qerezat e ngrohta të kujtë. E di se dhe se që ke thënë edhe dhame, se po më rëzita, ajo më shkel s'tyri. Një ju dhe e ri gjatë prakë somës, e më rritë të shkëtonë në vërë, e të dërqonë në vërë. Ju faleminderit dhe pakullën parë vërësh, o mirë një ojë. Dhe tani vazhdojmë me poetin dhe shkrimtarin Thodoraj Ciko. Vjen me kënaqësi të kënaqë bashkëshatarët e tij, me të cilët punojmë për vite me radhë në fshatin e Mborit. Tani le të dëgjojmë poezinë Hapa në fund të udhë, në shkrimtaria letrare e zotit Thodoraj Ciko. Më mbrëmë të gjithë. Jeni të falenderuar për të pjesëmarrje dhe në këtë aktivitet kaq të mirë për traditën borjare, për këtë fshat që ka mund tjetë fshati mi vjetër në zonën e Korçës dhe në kjo kishë, një po ashtu është me vjetëra në Shqipëri mund tjetë. Unë që në shkollën të vjeçare kam filluar të shkruaj. E kisha qef letërsinë dhe librat dhe fillova të vargëzoj që në klasën e 7. Më vonë, si që e dini gjithë juve, jeni pjestar të këtë fshatit. Fshati jonë ka kanalizimet ujra e zeza dhe ujtë të pishëm që në vitin 1987. Unë bërë një sprovë për të bërë një skicë dhe e botova në gazeta për para. Nuk e dija që do të botosh. Për këtë gjarje që ndodhi, ishte i vetmi fshat në Shqipëri që bëri kanalizimet. Dhe ishte kontributi i gjithë fshatarëve, i pensionistëve, i pionierëve, por veçanti i një personi, e ati që organizon këtë festë vit për vit, e ati që ka organizuar e stradat e Mborjes, që në moshët të re, që 25 vjeç ka filluar me aktivitetet për fshati. Kjo njeri e shtu, me nderuari, duhet të nderojmë gjithë njerëzit që punojnë për fshati, ata që kanë kontribuar dhe në vite, nga Selim Borja, nga doktora Kimborja, kemi dhe Rita Vraholin, një poet shumë i afirmuar në gjithë Shqipërinë, i veçantë. Dhe
Po ju them, pas asaj skice që shkojta për fshatin, më kanë thënë që ti nuk do të shkruash me, se nuk e ve partin. Po këshilli popullori parti si thash është. Si se ka merë partin. Dhe unë jam detyruar që të shkruaj një libër si mësova të mos shkruaj. Në fakt unë shkruaj, po nuk i botoj. Dhe kam zjerë në 2000, në vite 2000 kam zjerë këtë libër si mësova të mos shkruaj. Shumë njerës më njojnë, shumë pëshatarë, për krimtarin time, po ka dhe nga ata që nuk më njojnë, po e them që se do njeri libra mund t'i marrë me gjysën shmimi dhe edhe fanas si të dojë, kush lexon. Tani do lexoj një poezi, sa për të thënë që shletoj të fundën faqe libri, apa në fotun i hef, gjithë ultimi im vetmi, unë doja lule, bisha bre, surpriza dhe padurimi pres, në endra njëri tjetri hy medali, pse po nga është dhe marë, bishin pjes, qesh bisha, me anë, në freskon të, do më mërë një për do shta për në një që jeton futuru, se kom shpirtin monument që ndrestar, por jam si ju, i brisht, i ndjeshëm gjithashtu, sytë shtrinë, shtrimin këthem, kushin shdo poshlek e gjithë shka në rëzon, që një ime nuk je, asdjesht, asdimër, dialogoj me pishën që pishën që rëzë. Se unë e mora Armanda, ju jeni banuese këtu në Borja, apo? Unë kam 25 vjetë, jam nukëtë në këtë fshatë. Po, 25 vjetë në këtë fshatë? Në këtë fshatë, pasi... Ju vetë nga jeni? Vetë jam vajtë nga Bashkimia. Nga Bashkimia? Po. Dashurova një djalë të bukur të Mborjes, dhe u bërë Mborjare. U bërë Mborjare. Por fillove të shkruash edhe për Mborjes, se unë parë që ju... Sigurisht, sigurisht që kam shkruar. Recituat një poezi, këtë poezi e ke marë, apo e ke kryuar vesë? E jua, ja. Por sigurisht që më i vitë tjera i kam kushtuar edhe panorëve dhe vitët më kanë frëmëzuar, më kanë inspiruar dhe një kohësisht janë bërë shtysë që unë të vazhdoj studimet sëpse kam një relatë të veçantë me studimet nga që në këtë moshë i kam rinisur që prej ati ku i kam bërë shtysë kër isha dhe në shtysë. Dhe me thënë ju, kini shkruar edhe dikur, kini vazhdoar, se kini dhe prej? Shkruani më shumë për Vashmin apo për Mborje? Shkruaj për njerëzit në përgjithësi, tematikat... Për njerëzit? Për krimtaria ime është me tematikë të larmishme. Kam bërë në librin e parë, kam botuar disa poezi të cilat bëjnë fjalë për emigrantë. Pasi emigrant ka qenë babi im, kanë qenë gjëzhëllarët e mi, të dashurit e mi, dhe atëherë përjetoj është ndryshe emigracioni. Kur jeni bërë pjesë ju të këti aktiviteti që bëhet çdo vit? Unë kam 2 vjetë që jam bërë. 2 vjetë? Kure... 3 vjetë kam që unë jam bërë pjesë e rriteve sociale duke nxjerë librat e mi. I kam nxjerë vonë. Ekspozoni librat tuaja? I kam nxjerë vonë si botime, pasi krimtaria ime kishë mbetur në vend numëro për shkak të mos pasit të duhur të studimeve të mjaftu. Sa shkruani ju për emigrantët? Kam shkruar plot. Plot. Ndjesin e kam. Kam qenë dhe vetë emigrante dhe e kuptoj ndjenjen e tyre. Që dish dhe të do të jesh larkë vendit. E dish dhe të do të përjetosh në njëra. Racizmi, le të themi, në tonë. Dhe ka qënë dikur, po të anima nuk rrje. Nuk ekziston, ha? Nuk ekziston. Po largohet, të themi. Aba, avasheve, ne refugjit emigrantët janë socializuar me njerëzit e tjerë në diaspor. Ka pasur shkëmbime martesash, apo jo, që kemi të gjuar. Kështu që këto gjëra janë shkrirë. Po, sa i bashkon ky aktivitet emigrantët dhe ju që banoni këtu? Të bim bashkim, nuk mund të atem totalisht 100%, pasi shumica janë andej. Dhe unë njohë shumë
të tjerë, duke qenë se kam lexuar dhe më ka treguar Zoti Muarem, apo edhe nga rrjetet sociale, që shumë shkrimtarë të Mboris nuk ndodhen këtu, për fat të keq. Ata janë në sport, veçandej, i lexojnë. Sepse rrjetet sociale bëjnë të mundur tani që ne t'i njohim të gjithë kudo që ata të jenë. Unë i përshëndes kudo që janë, kam parë shumë video të shumë të tyre, jo më largë se kryti, kam parë disa video që kanë bërë shoqata e mborjarëve në Athinë, dhe është festuar shumë bukur, akoma më pjesë marje të sa këtu tani, në ambiente më komode, duhet të them, me gjitha të ambiente është e afur, janë të mirë pritur kushdo që vjen, kushdo që ka talent. Mbështetet kjo aktivitet nga emigrantët mborjarë? Po, mbështetet nga Alfred Mësini, këngëtari ynë, artisti ynë i mborjes. Për këtë dy vjetë që jam në pjesë arte, di që sponsor profesor general është Alfred Mersini, dhe unë e falenderoj shumë. Kush është fjala juaj për të gjitha ta mborjar, të gjitha ta shqiptar që nuk janë sot këtu dhe janë në emigracion? Unë ju jej të faqë të ati ku janë, i falenderoj që erë pasere shprehin mallin për mborjen, duke lexuar komentet e tyre në postimet tona, mbështetjen që na japin qoftë edhe me një like. Po do i sugjeroja të kthehen në vendin e tyre dhe të shpalosin talentin në vendin e tyre. Shqipëria ka nevojë për tani, mburja ka nevojë. Por kushtet ekonomike kanë bërë që ata të zhvillohen dhe jetojnë. Edhe ne në emër të gjithë atyre mborjarëve, gjithëve shqiptarëve ne ju falenderojmë që jeni mbështetje këtij aktiviteti dhe shpresojmë që ju me këto krijime t'i bashkoni akoma më shumë të gjithë ata mborjarë. Ne ju që na bëni jehoni kudo që shkoni. Faleminderit. Shumë faleminderit. Kemi një ju jeni nga mborja mos gaboj, ha? Si quheni? Theodoraj Siko. Theodoraj Siko. Ju banoni këtu apo në një vend? Ne jam larguar në kohë. Je larguar. Po jo, një kilometra. Jeni nga mborja, domethënë keni lindur, jeni rritur këtu. Po, po, jam edhe prindri gjyshrit këtu keni qenë. Po, kun ajo kush ka qenë? Unë këtu kam qenë brigadier. A, keni qenë brigadier? Brigadier në sat. Po, tani ky aktivitet që zhvillohet gjithmonë, un kam mësuar që kjo, domethënë e gjithë ky organizim është gjithmonë në gusht apo jo? Apo është në periudhat e beharit, por i gusht kjo ka qenë. Po. Kjo është pjesë për të gjithë ata emigrantët që vinë edhe na, ju bashkojnë edhe këtu. Edhe për emigrantët, po edhe për fshatin, për kujtojnë është festë tradicionale për mborjen, po. Me këngë, me recitime të poetëve, të shkrimtarëve. Ju jeni shkrimtar apo? Unë jam shkrimtar. Jeni shkrimtar. Po. Çfarë konkretisht sillni juve për fshatin tuaj? Unë për fshatin kam nuk mund të sjell në një përveç se shkrimet e mia. Të shkrimet. Shkrimet e mia. Po. Kam shkruar libra me tregime, me poezi. Po. Tri romane, kam edhe romane tjera në botim. Edhe shpalosim, mbështesim fshatin në këtë aktivitet. Kush e organizon këtë? Këtë aktivitet e bën njeriu më uman. Më uman, si ka fshati. Duke filluar nga rinia e tij, që sot është 82 vjet mbase, që ka punuar për fshat, është organizatori gjithë aktiviteteve që mbeshin në atë kohë. Po. Ka qenë dhe kryetar këshilli në atë kohë. Po. Ka qenë mësues në fshatin. E kam patur edhe unë mësues. E ka është marrë me estradat e fshatit për një kohë të gjatë dhe duke marrë dhe çmime. Ka bërë kanalizime se më vola pak aty, ka bërë kanalizime dhe e ura të zedat fshatit në atë kohë dhe ujnë e pishëm i pari fshat në Shqipëri. Dhe unë isha protagonist që shkrova në gazet për këtë eveniment, për këtë ngjarje që ishte e veçantë. Dhe u bë ishte veçantë nga më të parat. Në rangë republike u bë seminar, po. Tu në fshat. Për të marrë eksperiencë gjithë fshatrat. Si shikoni këtë mbledhje? I përkushtuar ka qenë Muarem Sheu. Muarem Sheu. Muarem Sheu. Po. Dhe sot ai me iniciativën e tij apo ka mbështetës tjerë që bën aktivitet? Iniciativa e tij ne e mbështesim. Po. Ai nuk e ndalon, domethënë megjithëse mos. Gjithmonë është aktiv këtu në fshat. Edhe ka dhënë aq shumë për komunitet sa. Ka qenë dhe kryetar këshilli i komunës. Po. Është bërë dhe ka marrë nderi komunës, ka marrë dhe titull nderi komunës, si vlerësuar, shkruar në për gazeta për të.
Kurse ne me krijimet tona... Dhe më thënë një në vit ju silni diçka të reja, po? Po, pa tjetër. Pa tjetër. Për gjitha ta mboriarë që nuk ndodhen sot këtu. Po. Edhe që nuk mundën, se do kishi shumë. Për emigracionin, po. Kam shkoj se kam qenë vetë një 4 vjet në Greqi, edhe i kemi ato, kur largosh e ke atë... Ka dheu, atë ndjeni, të po. Të rrugve ku e rritur, ku ke punuar, ku ke... Është një gjë e mirë kjo, do me thënë, që ju organizoni një në vit, për t'i mbledhur të gjithë bashkë, ku do që janë, apo jo? Mbledhemi të gjithë, edhe fshati, do me thënë, mbështet. Kush është fjala juaj për të gjithë ata shqiptar, të gjithë ata mboriar, që nuk i kemi këtu, por dhe që mund të i thërasim të jeni këtu? Mboriar, që janë largë, janë Amerikë, që kanë kontribuar për fshatin dhe për ndonjë allergji të fshatit. Qande kanë dërguar. Qande, po. Janë donator të rregullt, domethënë e kanë shpirt, e kanë uni i falenderoj dhe ju them që t'jen gjithmonë ta kenë në zemër shtëpinë e tyre, mborjen, rrugët e mborjes, njerëzit që kanë bërë një jetë pavarësisht largimit. Ata do jenë me mendje dhe zemër këtu. Po, edhe ne në emër të gjithë atyre shqiptarëve, të gjithë atyre mboriarëve, ju falenderojmë për këtë mbështetje, për të gjithë këta aktivitet që i mundoheni t'i bëni të gjithë bashkë. Falenderit dhe juve dhe qofshi të nderuar. Shpresojmë që të jenë të gjithë së bashku në vitin tjetër. Patjetër. Do vazhdoj traditë. Falenderit. Falenderit. Dhe libra, duke marrë dhe çmime. Zoti Rizat vjen nga Tirana për kanalin tuaj. Pjesë e kryetarisë së tij është edhe libri Lirika më kati. Le të ndjekim vargjet e poezisë Për Allë e Vjetër, Moti të Ri, shkruar nga Zoti Riza për Hoku. Ju shëfoj të gjithve, vi me malë gjithmon, i ki me malë gjithmon, betë me malë për vendimin tonë për fshatin e mbërës që është ka që dashu për të gjithë. Unë më do të zgjatë nëse fjallë të tjera i morën para folësit e minë, i mbështesë në ato që thanë, për unë do t'ju ledzoj poezinë dhe do flasë me fjallët e se. Për Allë e Vjetër, Motit të Ri. Ndodhi, shëndodhja të herë, mema, tata s'kishin gjurë, por nuk flija do të asurë. Dregjë herës, dinës në mevës, me pikon të zjarë të butë. Më tha tata, shko fli birë, flej më birë, lutej me më, eja shkoj më brenda. Unë e prapa në fëmish, ecja sytë po nga henë. Dhe më pas aty në shtresa, bie fillur ledhe shumë, gjithë teka, gjithë shurë, e përpjekur në mbulesa, përgjirosha, s'kam gjumë. Me ma lutej, flemë bëhi, me mi thosha, se të flemë, pri më thoshte, vine e njët, dhe të kun njërë e mirë, prori pak që ti më zemë. Më në fund, ndikur dhe fjeta, i me emë, si rash gjumë, shkoj lartë ku kishte punë, me ca hapëza të lehta, si kur hena shkelë në bilumë. E pastaj se shkoj me më, një birëzoti mu bendëm, në një qilë me një qitë hena, po këndonin një mi djaj, po shkallonin një mi engjë, dhe ajo fytyre e ndërt, po me joshte me një zemë, me i mjaltës bejme, veç si larë kur zëri memës, që u marë o bjëze, vash e re, më thoshtë zëri përmëruar, me ca sy e bus të shkruar, se nuk vjen të rish me ne, dhe më prekte, ah, me shtuar, dhe ca vende që s'kudzoj, as në mende sy t'i sjell, veç ju them, dhe sot më ndjell, ti më sy të ta kërkoj, si që vejnë për i pak shtjell. Nën të lindat, sjarë kisha, sa më vinte të vrakoja, ndërsa mema, u te koka,
se që më thosh, e se që i flisja, doja veç të fluturoj, fjetin. Ju falenderoj të gjithve, ju përshatoj të gjithve. Do që ti të një të shumë, o të të pahamre të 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 Kishin gjumë. Kjo është një nga poezitë tua? Një nga poezitë mija të erotike, se të dashurisë, po. Librit... Do me thënë, Mlirika Mkati, Riza Braholli Mborja. Po. Riza Braholli. Braholli mbiemri? Mbiemri. Dhe për të mos undar nga Mborja, eh? Mborja. Kini bërë edhe... edhe. Ne jemi Mborja, jemi si Mborja. Astreni, që ka Aleksandr Saver Drenova. Po. Edhe ju e kini plotësuar. Unë plotësoj
po, të kjo është dashuria për të njëjtën marrëdhënie me borin. Ju jeni ju keni lindur në borje? Unë jam. Domethënë keni rritur në borje? Unë në minierën e borjes kam bërë ushtrim në Drenov, pastaj kam ikur në Tiranë. Jeni në Tiranë. Për sa vit jeni në Tiranë? Unë kam qenë në 84. 84. Por ju nuk e keni munguar këtë fshati besoj. Unë jo që kam munguar, por kam qenë ka qenë shumë afër. Së pari njërë, duke marrë të lëndën e mborjes dhe poezia ime, proza ime, se unë kam poezi, kam prozë, tregime romane, kam edhe studime, unë jam, kam kryetur titullin doktor shkencës, profesor në Tiranë, dhe studime për poetë të ndryshëm, por ajo që kam shkruar në poezi, në lëndë, asaj që thonë lëndë artistike, edhe frymëzimin, lëndën, të inspirimin e kam marrë nga Borja. Sa afër keni qenë nga këto aktivitete që organizojnë, sepse me sa shikoj unë që ka për traditë kjo në muajt e korrikut gushtit, ditë e verve. Po, unë kam domethënë 2 vjet që më kanë afruar si po. Si krijues, sepse nga qenë që larg, ka qenë një pastaj i miri ynë punë shumë Muaremi, dhe duhet ta falenderoj nga zemra, sepse që në fëmirin time kam pasur mësues dhe më kam mbështetur në krijimtarinë time, në rrugëtimin tim letrar, edhe për mborjen ka bërë shumë. Në gjithçka që është për mborjen, se themu këtë të gjithë, ka qenë iniciatori ai. Patjetër që të tjerë kanë mbështetur, sepse ky është një fshat me mjaft intelektual. Për të gjithë këtë aktivitet ku ka të tjerë persona që e mbështesin financiarisht është Fred Mersini. Fred Mersini që edhe vjetë si vjetë unë di që ka mbështetur ai nga ana financiare. Por unë mendoj që mborja duhet të nuk do të ketë vetëm Fredi, ka gjithë ata emigrantë që jetojnë jashtë. Unë propozova të bëjmë një status të mborjes, sepse unë flas atje. Pra, nuk të tjetë vetëm Fredi. Të gjitha të emigrantë, që munden me sa do pak. Që munden, që dikush ka ecur dhe emigracioni mirë, që ka hapur biznese, por edhe ai që ka... Sa do pak, të jetë shumë për të gjithë edhe... Ne, në borë mund të bëjmë shumë të evrë sa kaqë. Kjo është një gjë shumë e mirë që bëhet, një organizim që ruan kontaktet, ruan marrëdhëniet tona, ruan të dashurinë që kemi për njëri tjetrin. Por ne duhet çfarë duhet bëjmë? Un jam bërë ky që jam bërë nga biblioteka e asaj kohe që ishte edhe në shkollë, edhe në vatra kulturës që kemi në Borje. Dhe e çmoj në mënyrë të jashtëzakonshme atë bibliotekë. Tani nuk ka asnjë institucion tjetër kulturor. Të shumë mirë bëjnë që ndryhet për që ndihmojnë për të varfrit, ndihmojnë për të qurin ngrit xhamia e tjera. Por duhet bëhet edhe një qendër kulturore, të ketë një vatër kulture jo si e pashme, para ma të ketë një bibliotekë që të ndihmonte. Unë do të gjejmë mjaft mundësira për të furnizuar me bibliotekat, këtë bibliotekë që mund të ndërtoj. Ne kemi mundësi, vende ka sa të duash, dhe unë e si ide, besoj se pëse, borjarë kanë bërë bashkin e Korçës. Shpresoj që të gjitha ata emigrantë. Po. Jo, me një diçka të vogël në borje. Edhe shumë gjëra tjera që mund të lindin nga debate që mund të hapim ne me njëri tjetrin në komunikim. Po. Nuk mendoj se këta nuk janë të gatshëm, këta emigrantë, sikurse janë edhe në Amerikë dhe në Kanada. Besoj se ata duhet sërish një muarim tjetër që të iniciojë edhe gjëra të tjera, sepse muarimi po vjen edhe mosha e parë. Është sigur që nuk premton, po duhet të jetë të rinj, të shkolluar, që mbarojnë shkollat, që janë profesor. Nga mborja ka profesor, doktor, disa, Vetmondi, se një gjili tjetëri, Petrika, po Petrika është një më shëshu, po Mondi për shemë të është që në kam pashku. Kusë është fjalla juaj për të gjitha ta mborjarë, gjitha ta shqiptarë që janë, ku do në për botë, që janë dhe tua vjetë? Të japim gjithë shka nga vetja, të japim gjithë shka nga vetja për mborje, të organizojmë, të ngrem, unë zem një bibliotekë,
dikush mund të ndajë, ose të të ndërmend ose të sjellë një ide tjetër më të bukur. Ne duhet bëjmë diçka për mbrojtje, do të bëjmë të gjej mundësira të bëjmë diçka. Ideja lindi nga diskutime. Shumë mirë dhe ne ju falenderojmë në emër të gjithë atyre mbrojtjarëve që ndodhen në Amerikë dhe Kanada, por dhe ata që janë në sepat e... Se me shumë kam komunikim, i falenderoj për që afrën nga lartë me mamë, me malë të mafë, madje, sepse baka shumë ato të gjenë vetën ke librat e mija. Kam një librë që është një roman që është kryesisht për mborjen, për fëmijët e mborjes, të cilët mbetën një tim në kohën e minerës, në kohën e socializmit, nga vdekjet që ndodhin minerën tonë, gjysma e grave, ka qenë shumë i zeza në mborje, këta e dinë të gjithë. Dhe unë i përqafoj me mall të jashtëzakonshëm, edhe i dua fort të gjithë. Unë ju falenderoj dhe në emër të gjithë atyre që ju prononcuat, na dha diçka nga ajo që ndoshta ata nuk janë edhe në dieni sepse puna ande të bën pak si të minianuar, jo vetëm për fshatin, por edhe për familjarët e tyre që janë atje sepse jeta kështu funksionon. Duhet në nis, duhet të nis. Duhet iniciator. Nisma dhe pastaj unë e di që të gjithë mbështesin. Këtu janë bërë qesma, këtu janë bërë rrugë, këtu janë bërë kanalizimet, këtu janë bërë me kështu me pikë me nxitjen, me atë nxitjen e parë. Që e fjallën dikush, dhe këtu bënd që në kone socializmet, kur fshatët e tjere nuk përshë fjallat, kishin kanalizime, ujë brenda, këtu bënd, sepse eksiston qytetaria, geni qytetari mborje. Mborje ka qenë qytet për para korës, shumë kjo kisha këtu, është kulturë e madhe, dhe është përbese, është një objekt fetar i rëndësishëm, është një objekt kulturor dhe patriotik i rëndësishëm për ne. Faleminderit. Kërcet vallëzohet në këtë kishë që është 400 vjeçare, më thanë. Nga mborja brenda je? Jo, nga Korça. Nga Korça? Vjen shpesher këtu? Jam dhendër. Ai i dhendër, do me thënë të treqë tash i ky fshat. Prej sa vitesh i dhendër? 25 vjet. Në këto ambiente këshu, do me dhe në këto festa që janë në këto kone, Beharit, Korik, Gush, më thanë, vjen gjithmonë apo? Vit për vit. Ku banoni jo? Në Itali, Milano. Sa vjetë kini erë? 20 vjetë. Emigrant, do me thanë. I thekur, themi ne. Ha, kur vjen i shikon të gjithë këta bashkëshatarët këtu, se tash i dhe ti, kur thonë, që kur je dhe ndër, besh dy erë. Ha? Po. Ha, si shikon këtu? I bashkon kjo muzikë, kjo aktivitet? Janë tradita që duhet i mbajnë, po. I ruaj publikë, e njëra të mira që duhet ndikur, edhe vrizat e rinjë. I bashkon kjo? Po. Vinë emigrantët në këtë periudhë kur... Shumica vinë. Vinë. I takon, takojni me dike, për shemoj, që kini kopa e takuar. Po, ajo në ndikë, kur takojnë. Kur takojnë, ne? E telefon është të gjë dhe kërë shikonë rezenjë. Vini shpesher vit për vit, ju këtu apo? Vit për vit. Edhe në këtë ambient, ha? Edhe në këtë ambient. Qfar do deshe ti, si emigrant, që këtu të plotësojsh e të beshe me e mirë, me e bukur? Po të ketë një organizim e kamë me të mirë, të ketë një oftime, gjithën një më mirë dhe... Dini ju se kush e organizonë ose kush e mbështetë këtë aktivitet? Jo. Nuk e kemë mësuar. Sot, mora deshe dhe? Thuaj që këtu emigrantët japin nga një herë një mbështetje të vogël. Do deshin këta, do më thënë që të gjithë këta emigrantë që janë jashtë i mbështesin këta njerës, edhe ata që ka nevoj, por edhe diçka që ka nevoj këtë fshatë. Pa tjetër. Do, realizohet kjo? Arjet, se mos arjet. A shu? Një gjëra, paret ishtë modesto. Nuk kushton asgjë. Asgjë. Zdo t'ju themi të gjithve atyre shqiptarve, korçarve dhe me qenë nga Korça. Edhe atyre nga mborja. Se besoj se ke një rreth shoqëror këtu në këtë fshat. Kudo që janë emigrantë, çfarë do lloje, qyteti që ndodhe krajina, janë tërë një lloj, e duhet të gjithë të njëkin një njëkin rrugë. Për dhe unë duhet të arrojnë e të njëkin të tradita. Ona që kemi vatë, e të njëkin qdo vend të janë nga jashtë, kanë në tretë dhe këtyre dhe indik në e i ruhen në fanatik të traditët. Edhe në esë duhet të unë vasë në traditët.
tonë. Edhe ne ju falenderojmë që bëheni pjesë të çdo viti në këtë aktivitet. Në emër të gjithë atyre që nuk mund të jenë sot këtu. Faleminderit ju. Faleminderit. Nderuar miq, nderuar bashkëtetar, jemi me kryetarin e shoqatës Tradita Mboriare. Mboria, një nga fshatrat që ka një traditë jashtëzakonisht të madhe, por ashtu sikur se kemi thënë edhe pak më parë kjo për këtë kishë që është 400 vjet e vjetër besoj kjo kishë, shumë e vjetër, 400 vjet më thanë. Ka më të vjetra në Ballkan dhe në Shqipëri është e një moshë temi me një kishë në Boskopoj. Në Boskopoj. Ju si quajeni? Muharrem Shehu. Muharrem Shehu, ju jeni dem babaden këtu, i lindur këtu në Borjarë. Kam punuar si mësues në fshat. Po. Kam qenë edhe kryeplake, kryetar këshilli, tani mbaj detyrën e kryetarit shoqatës. Shoqatës Tradita Mboriare. Dhe si që shikoni, ne sot kemi organizuar një koncert që e bëm tradit edhe këtë duke pasur. Kjo tradit e çdo gusht? Apo ka dhe muaj të ndryshëm? Çdo vit në gusht? Në këtë periudhë që vinë emigrantët. Si që shikoni, bashkohen, bisedojnë, çmallen. Dhe në ndihim kënajsi, kjo është vetëm. Cilat janë ato tradita që i shoqata juaj i mbron dhe i transmetojnë në shumë, besoj se këtu vinë shumë turist. Mborja ka qenë gjithë e zhvilluar në aktivitetet kulturore. Po. Bile në vitet më përpara, kemi zënë vendin e parë në Republikë me stratat, që zënë vendin e parë në bazë Republike. Po. Pasandaj në këto festivalet e përvichme që beshin në rrët, gjithmonë ndërojshin me flamur. Në më thënë e ka pasur si tradit kulturë në veka, po. Dhe në ato po mundohemi të rinjallim tani. Ato tradita që kemi pasur, ajtë mira dhe si që shikoni dhe njerëzit janë të interesuar, të vinë, të dëgjojnë, të bëjnë. Sa të rinjë një larguar nga ky fshat? Shumë, shumë nuk e di numrin. Sa ndihet kjo largimi këtyre? Po, si të themu në njërë së pari largimi tyre është munges tek familjet e tyre në ratë parë. Edhe në gjallëria që ka qenë me përpara, nuk është me. Të rinjë të japin gjallëri në një vend banimi. Edhe, kështu që ndihet. Kemi emigrantë në... Tani kur që vinë në mbushet. Mbushet, fshati dhe shëpia, po. Sa kemi emigrantë që janë larguar, për shembull janë në Amerikë dhe në Kanada? Në Amerikë ka shumë, unë me shqipë sa japë, do të po? Në Amerikë me shumë, atje në Boston që më thatë juve, po? Ka shumë borjarë, në Kanada, ka në Australi, ka emigrantë të vajtur tani në këto vitet e demokracitë, emigrantë të më parshme që në kone zogut ka pasur e tjera e tjera. Qarë do deshe ti që emigrantët ti jep një farë ndimese që ky organizim që bëhet çdo vit, ti jep më... Kënaqen dhe në pysin me të që jemi ndërë, kur do të bëjmë, kur do të bëjmë. Po. E në kësaj pritë në sënë baron të jo festa e birës në kohë. Po, të më thënë, po. Kështu që të do të izinë të rinë. Kush është fjala juaj për të gjithë ata mborjarë, emigrantë që janë në gjithë botën, por dhe ata që janë në Amerikë dhe Kanada, duke qenë se ne jemi në, në ato vende. Ne së pari një urojmë shëndet, po. Personalisht dhe familisht atje. Edhe ata s'na kanë arruar dhe ne nuk jarojmë. Kur vinë me pushime ose problemet të ndryshme, ne takojme me malë, edhe i urojmë njerit tjetërit shëndet e gjithë të mirat. Edhe ne si televizion në emër të gjitha tyre mborjarëve, që janë në Amerikën, Kanada, në emër të tyre ne ju urojmë që ju t'jeni me këtë zelë, duke na organizuar këto aktivitetet, edhe pa diskutim që ata do të bëhen pjesë, duke ditur që në Amerikë edhe në Kanada është pak jeta e rëmbyer, duhet të gjesh kohën, duhet të gjesh mundësinë, gjithsesi ne ju falenderojmë, edhe unë ju falenderoj. T'jeni sa më mirë, qofshi mirë, sepse duke që në ju mirë, edhe ne ande jemi akoma më mirë. Faleminderit për intervjisën edhe u pjekshim prapë. Prapë. Mirë, miqë, ne së bashku me kryetarin do vazhdojmë, të shikojmë të gjithë këta aktivitet që kini organizuar sot. Mos doni që të kini ditë. Unë falenderoj gjithë djemë të artistë të fshatit. I kemi tërë djemë të fshatit. Po. Që ja do vinë, si që të të digjoni,
Pa, një shkollë, Fredi. Po. Fredi ishte emigrant në Gjermani. Po. Është një mbështetës kryesor me sa mora vesh. Financon. Ajo ne financon aktivitetin. Çdo vit. Çdo vit. Është mbështetje domethënë për këtë aktivitet. Po, pa Fredi s'mund të bënim këtë që po bëjmë. Dhe ne nuk do ta le, domethënë nuk do më njanohemi pa i marr mendimin e tij. Patjetër. E meriton çdo gjë. E meriton. Fredi ishte për mos tani pari, po krau i djathtë i aktivitetit. I aktivitetit. Mirë, atëherë ne të falenderojmë dhe ne do vazhdojmë edhe me Fredi dhe me shumë të tjerë që jemi këtu. Shumë faleminderit. Miq, mbas gjithë atyre bisedimeve që bëra, Alfred Mersini e mësova përmendesh. Falenderim, urim nga të gjithë. Ju jetoni në Gjermani? Po. Pre sa vitesh jeni aty? 23 vjetë jam. 23. Mborjar, i thekur. Tu kam lidur edhe këtu u formove. Jeta ime këtu jam formuar si. Nuk e ke harruar. Si, jo, kur. Kur. Inshallah jo, nuk e harroj. Ashtu. ju vini vit për vit. Po, vit për vit. Un kam edhe një biznes me bim medicinale, po, është nuk e dini. Dhe bimet medicinale un i kultivoj këtu rrethin e Korçës. Aktualisht jemi në Sinicë dhe në Darë, se janë zona shumë të ruajtura. Mendoj se kemi nisur një rrugë shumë të mirë, dhe për këtë arsye, mendoj që fshatin tim, bashkëshatarët e mi, dhe gjithë emigrantët që borjarët, në veçanti, janë shumë të dashuruar me vendlindjen. Është veçantë, me sinqeritet. Dhe me thënë, duke qënë si biznesmen, duke investuar, duke fituar, nuk haroni pa investuar dhe në këtë fshat, e? Jo. Unë investoj në artin tim. Po. Unë kam qenë muzikant, kam qenë kitarist, në moshën time këtu, gjithashtu kam filluar edhe të ndoj nga pak këtu. Dhe di që Borja është një fshat me artista, kanë zirë gjithmonë artista, si shkrimtar, si poet, si muzikanta, si këngëtar. Edhe di që Borja e ka shumë qef muzikën. Dhe në këtë prizëm, mendoj që një në vit që vim, ti mbledhin fshatarët të gjithë, dhe është koha që vinë edhe të gjithë emigrantët, po thuaj se nga të gjithë bota vinë. Edhe unë ndjej një kënaqësi të veçantë, se më duket vetja sikur jam në familjen time. Sot takova bile dy shoqet e nënës time, që kanë ndruar jetë, edhe më mbushën sytë me lotë. Pa ka kënaqësime të madhe kur takon shoqet e nënës, shokët e babait. Flasim mirë për ta. Jeta është e shkurtër. Mundohemi të bëjmë diçka brenda njerëzores. Nuk bëjmë ndonjë gjë të madhe shumë. Dëgjova që jesh një sponsor kryesor i gjithë këtij aktiviteti që bëhet. Po për do deshe që çdo mborjar të ishte pjesë e mbështetjes edhe për nevojat që ka ky fshat edhe këta njerëz. Po ta fillojmë kështu një. Ta fillojmë. Ne duhet të filluar gjithmonë me këmbë në tokë. Po. Kur të arrim që kjo të bëhet një traditë, ky është viti i tretë faktikisht. Po. Kur të arrim që të bëhet një traditë, atëherë do edhe mendimin e mësuesit ton që po. Profesor Muaremit, ju e keni investuar dhe më para, kemi ide që edhe për familjet e varfra të mendojmë, edhe për një çezmë që është në që i ka mbaruar ajo infrastruktura me rrugë, me bë diçka për fshatin, ato që janë Direkt, në nevojë. Direkt janë në nevojë. Po nuk përjashtojmë edhe familjet që janë në nevojë. Se ne i dimë gjendjen tonë në Shqipëri si është. Kjo punë bëhet, si thaj, gur bëhet mur. Nuk dua të ngacmoj, se kemi shumë për bashkë. Çfarë do të themi për gjithë ata mborjarë që nuk i kemi sot këtu, por që do deshin shumë të ishin këtu, por nuk mundim se ti e di shumë mirë si funksionon bota, jeta, kudo ata që janë. Unë i përshëndes edhe i uroj nga zemra shëndet e mirësi në familjet e tyre, në jetën e tyre aty ku janë. Unë jam shumë i sigur që ata me shpirt dhe me zemrën janë këtu, por nuk kanë mundur, sepse puna, hallet, ne emigrantët i tim neve vetë, kështu që unë i uroj atyre gjitha të mirat e botës, edhe vitin tjetër shpresojmë t'jen këtu. Ta bëjmë më mirë. Atëherë në emër të gjithë atyre mborjarëve, shqiptarëve, ne të falenderojmë që e bërë një mbështetje jo vetëm me këtyre, sepse ne shikojmë që shumë nga këta, shikojnë edhe bëjnë edhe fshatet e tjera. Në më dhe një shtysë për të gjithë këta. Mundojnë.
nuk bëjmë ndonjë gjë të madhe, sinqerisht, por që për fshatin është shumë. Ti shikon, gjithë pleqët e vjetër, nuncet e reja, gocat e reja. Ata që kanë ngelur këto. Ata që kanë ngelur, vinë edhe na falenderojnë. Dhe kjo është një shtysë shumë e madhe që ne ta vazhdojmë. Na mbush shpirtin. Ta mbush shpirtin, vërtet. Falenderojmë ata dhe ju së bashku. Faleminderit juve. Faleminderit juve. Që morët kohë edhe na respektuat sot këtu. Nderimet e mia. Faleminderit. Ju edhe gjithë ata që na shohin. Faleminderit. Shumë faleminderit. Kemi ja unë kam çuar në Amerikë. Në Amerikë jeni ki. Ku në çfarë vendi je ki? Në Kenerik. Në Kenerik i thoni ve po Konektika. Konektika. Keni qenë ndonjëherë aty? Kam qenë. Hë, si vjet të ka ardhur vajza aty? Merdi 4 ditë ka qenë. 4 ditë. Kjo mbledhje që bëhet këtu e bëni shpesh? Hë, keni motë. Një në vit. Një në vit. Edhe grumbullohen të. Grumbullohen. Si e shikoni këtë ju që bëhet çdo vit? Çdo vit. E takohen këtu, tërë vit. Ta na njojnë, ta si njojnë, ta po ne i njojnë më shumë që jemi këtu, ta shi jam këtu. Ju pëlqenë që ti tradit kja? Po, në pëlqenë shumë si s'na pëlqenë neve. Traditat mos në pëlqenë. Do me thënë, gjdo vit ju doni që të organizojt kja? Organizojt edhe do vetë. Gjdo t'ju themi atyre që kemi në Kanada dhe në Amerikë? Ata i përshëndesi me mavë të matë, me lotë në sy. Ata shëndej në ande e ne të kemi shëndej në këte dhe. Një puthje për të tërë ku janë, a ne banë në botës. Edhe ne emër të gjithë atyre të urojme që ju të kaloni mirë, edhe që t'jeni sa më mirë juve, se duke qenë ju mirë dhe ata mirë janë. Ashtu, ashtu. Edhe ata po t'jenë mirë dhe ne mirë këte, edhe në barësit ju dhe i tërë. Tërë ruzu më i të të nderuar miqtë, të nderuar bashkëdhetarë, kjo ishte gjithë ky aktivitet në këtë bord të kësaj kishe më të vjetër në Ballkan që thuhet që është 400 vjeçare. Ne falenderojmë të gjithë këta pjesëmarrësit këtu, por edhe këta emigrantë që kanë dhënë kontributin jashtëzakonisht të madh për këtë aktivitet që është bërë traditë, edhe pse është me një kohë të shkurtër 3 vjeçare. Miq, do të shihemi përsëri në ndoshta një aktivitet si kjo. Miru pafshi. Ali kush ka dëshirë? Pisa që ju e ato.
filloj të dojve Do të marrë dhe në të le Una më dhonë, janor që më ndë Se bëjve për kokën të dhe Do t'i umoj të dojve Do të marrë dhe në të le Una më dhonë, janor që më ndë Se bëjve për kokën të dhe Në rëga, bëjë porsi të të rëmë